Gjykata apelit të posaçëm ka dënuar me 6 muaj burg ish antarin e KPA Luat Daci, por dënimi është konvertuar në një vit shërbim prove. Kjo gjykat la të pandryshuar vendimin e dhënë dhjetorin e kaluar nga shkalla e parë, pasi u gjetë fajtor për akuzën e falsifikimit të dokumentave. Në përfundim të seancës, Daci paralajmëroi se do vazhdoj betejën në gjykatën e lartë, duke cilësuar vendimin të padrejtë. Kjo është një puç i mirë organizuar, por do dështoj. Nuk ndodh në asnjë vend të botës të dënohesh pa vepër penale. Luan Daci u dënua më 1 dhjetor të 2020-s nga gjykate posaçme me 6 muaj burg dhe pezullimin e këtij dënimi me një vit, me kusht që të mos kryej vepër tjetër penale dhe të paraqitet pranë shërbimit të provës. Prej korikut të kaluar ai është pezulluar nga Kolegji Posaçëm i Apelimit, por vendimi i apelit e largon atë përfundimisht nga ky institucion. Vendimi përfundimtar, që zgjidh që është përfundimisht, është vendimi i gjykatës së lartë. Luan Daci u hetua nga SPAK pas denoncimit të kryer nga ish antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Besnik Cani dhe ish prokurorët Antoneta Sevdari dhe Elson Sadiku, pasi pretendonin se Daci kishte falsifikuar dokumentat, teksa kishte fshehur shkarkimin nga detyra në vitin 1997. Ai akuzohet se e mbajti këtë fakt të fshehtë gjatë aplikimit për të bërë pjesë e KPA, duke mos deklaruar një mas disiplinore për largim nga puna nga ish Këshilli i Lartë i Drejtësisë.